Përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme dhe sigurinë, Katrin Ashton, tha se dhuna ushtruar nga policia turke në përgjigje të protestave është një shqetësim i madh për Bashkimin Evropian. Ashton i bëri thirrje Turqisë që të nisë një hetim për të gjetur ata që janë përgjegjës. Përdorimi i tepruar i forcës nga ana njësive të policisë kundër demonstruesve paqësor duhet të hetohet rrësisht dhe ata që janë përgjegjës duhet të mbajnë përgjegjësi. U shpreh Ashton në Parlamentin Evropian në Strasburg. Ashton shtoi se ajo ishte e shqetësuar për mungesën e mbulimit mediatik mbi protestat ku liria e medjave është një shqetësim serioz në Turqi. Deklarata e baroneshës Ashton erdhi pas vendosjes së gjobave nga autoritetet turke ndaj katër kanaleve televizive lokale me motivacionin se kanë nxitur protestat në vend. Ashton rikujtoi se Turqia si një vend kandidat në Bashkimin Evropian duhet të aspirojë praktikat dhe standardet më të larta si liria fjales e medjas, si dhe liria e besimit.